Ndërsa forcat ruse përparojnë sekretari për gjithë shëminatos Jens Stoltenberg, zhvilloj të hënën një vizitë paralajmruar në Kiev, gjatë një konference me presidentin Zelenski, a ju shprese nuk është shumë vonë që Ukraina të fitoj luftën, ndërsa premtoj më shumë bështetje ushtarake. Ukraina është e pushtuar prej muajsh, e detyruar të racionoj municionit e saj. Kjo do të thotë se më pak raketa dhe dronë Rusia në rëzuar, ndërsa forcat e Moskës kanë përparuar për gjatë vijës e frontit, por nuk është shumë vonë që Ukraina të mbizotroj në këtë luft. Nga ana tjetër, presidenti Ukraine Zelenski tha se Rusia po përfiton nga vonesat e furnizimeve ushtarake të vëndeve aleate. A i përsëriti thirje ndaj përendimit që të dërgoj sa më shpejt armë dhe sisteme mbrojtës aerore në Ukrainë. Artilleria, armët dhe mbrojtja aerore, kryesisht sistemet Patriot, janë ato që i duen më shumë Ukrainës për të shkateruar ambicjet terroriste të Rusisë. Së bashku me vendet aleate duhet të pengojmë sulmet ruse. Partnerët tani kanë të gjitha mjetet e nevojshme për të arritur këtë gjë. Stoltenberg dhe Zelenski diskutuan edhe nismën e krijimit të një fondi të posaçëm për mbështetje financiare të mbrojtjes ukrainase në shumën prej 100 miliardë eurosh për një periudhë 5 vjeçare.